Nisur nga suficiti i largë po karakterizon buxhetin si pasoj e mbledhjes të ardhurave, por e curisë nga dalë të investimeve, qeveria njoftoi një bonus të ri për të gjithë shtresat në nevoj. Bëhet fjalë që çdo familje me ndim ekonomike, invalid apo dhe ata me aftësi të kufizuar e të tjerë, do të përfitojnë 5.000 lekë bonus. Ministri i Financave Ervin Mete e konsideroi këtë si një bonus social. Paketa përfshin bonuse sociale në të njëjtën masë të shpërblimit që sapo ju akordua pensionistëve, për 64.000 përfitues të ndihmës ekonomike, 73.000 përfitues të pagesave mbështetëse të aftësisë kufizuar, 36.000 familje me fëmijë në ndihmë ekonomike, 68.000 invalid të punës, 44.000 përfitues të pensioneve familjare. Por përfitues përveç shtresave në nevoj do t'jen edhe 1.100 punonjës të administratës publike. Janë ata punonjës që kanë përfaqësuar Shqipërinë në negociatat për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Parashikohet një shpërblim për 1.100 punonjës të administratës shtetërore përfaqësues në takimet bilaterale të zhvilluar në kuadër procesit negociatave për antarësimin në BE, edhe për shkak të rezultateve të lavdërushme dhe të vlerësimeve të larta që kanë marrë edhe nga Komisioni Evropian. Gjithashtu, ka një mbështetje për çdo punonjës policie për kompensimin e tyre ushqimor, në një vlerë totale për rreth 800 milion lekë. Qeveria ndryshon dy herë buxhetin e 2023-shit brenda 2 muajsh. Në total janë 20 miliard lekë që po rialokohen me këtë akt të fundit normativ, duke i fokusuar fondet tek ato fusha dhe sektorë që garantojnë shpenzimet brenda vitit.